Një bisedë e thellë dhe tejet personale ka ndodhur mes Luizilli dhe Stenaldos, ku fituesi i Big Brother VIP 2 ka lënë më një shakat dhe strategjit për të ndarë një nga momentet më të errta të jetës së tij. Luizi ka tronditur publikun dhe banorët me një rrëfim të sinqert mbi vetminë dhe depresionin që ka kaluar para se jeta e tij të ndryshonte rrënjësisht. Ai u shpreh se vetëm një vit para se të bëhej baba, në moshën 37 vjeçare, kishte humbur çdo shpresë për të ardhmen. Unë 38 vjeç u bëra baba, 37 vjeç i kisha humbur shpresat. Thoja që nuk do kem kur familje, nuk do jem kur shembull i fëmijës tim. Kam jetuar vetëm dhe vetmia është gjëja më e tmerrshme në botë, tha ai. Por deklarata më e fortë që ka lënë të shtangur këdo ishte kur ai pranoi se kishte prekur fundin emocional. Po mësove, asgjë nuk të prek më, në vetmi ti kalon gjithçka, kam tentuar t'i jap fund jetës, është shumë e rëndë, rrëfeu Luizi. Ai shpjegoi më tej procesin e ringritjes, duke treguar se pasi kaloi këtë fazë kritike u shndërrua në një njerëz të akullt, duke kuptuar se në fund të ditës duhet të gjente forcën te vetja. Po e kalove këtë fazë, kthehesh te faza që bëhesh i akullt. Thua, kur nuk janë ndjen botës për mua, përse të ma ndjej mua? Aty pastaj, ti ke rrugën më të rëndësishme dhe thua, çfarë do bëj tani? Përfundoi ai. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.